Prishtina ka organizuar zgjedhje të turpshme në komunat me shumicë serbe. Dhe Kurti ka bërë një zëvendësim të paligjshëm të komandantit të policisë. Serbs voted in those elections, and Serbs constitute 95% of the population there. New Albanian municipal authorities were confirmed and appointed with complete absence of any legitimacy. Zyrtarët shqiptarë që u caktuan atje nuk kishin asnjë legjitimitet. Procurators followed by heavily armed Kosovo special police units. What followed then is the brutal terror Prokuror të shoqëruar nga policia armatosur e Kosovës ushtruan terror në dëm të serbëve dhe për këtë dhe pavarësisht kësaj regjimi i Kurtit vazhdon të mos ndëshkohet. Pas premtimeve të reme se do të hiqte zyrtarët e zgjedhur shqiptar, such a referendum a successful one, it takes turnout of more than 50% registered voters, and Serbs had ai manipuloi të dhënat elektorale duke rritur numrin e votuesve shqiptar për të shmangur rikthimin e serbëve. Duke manipuluar listën e votuesve, gjë që Prishtina e bëri, prandaj disa dhjetra mijëra votues mungonin në zgjedhje. Mes tetorit 2023 dhe marsit 2024, dhjetra mijëra qytetarë serb ishin hequr nga listat e votimit. Prishtina synon të finalizojë persekutimin e serbëve duke mbështetur këto autoritete ilegjitime. And the only possible one, because they are disabled to reach the set threshold of 50% registered voters by being persecuted, banned to vote outside Kosovo, and by registering Albania. Kjo qeveri synon të ndërshkojë serbët e veriut duke mos i lejuar të votojnë dhe duke mos i lejuar të hyjnë në institucione. It carries out arbitrary apprehensions and all other kinds of physical and institutional violence. Gjithçka kryhet në zbatimin në mënyrë arbitrare të rregullave dhe ligjeve, but also speaking of false guarantees of international community that there would be no apprehensions of Serbs for taking part in protests. Allow me to mention dhe këtu më lejoni të përmend një nga rastet më të fundit. Në 14 prill, policia e Kosovës arrestoi një shtetas serb në Zvečan. Ai u plagos për shkak të hyrjes së paligjshme të njësisë së policisë së Kosovës, e cila ndërhyri në mënyrë të paligjshme duke shkelur marrëveshjen e vitit 2013. Shtetasi serb u arrestua dhe u dënua disa ditë më vonë për shkelje të kushtetutës së Kosovës.